Grupi aktivistëve të rinj të Partisë Demokratike në Durrës protestuan para portës hyrëse të shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Brendshme në Plepa, por protesta duket se u kishte shkuar bosh, se kryeministri Edi Rama ishte tjetër kund. Duke parë këtë që ndodhi, ndoshta vendimi i organizatorëve të protestës, qoftë ky Forumi Rinor i Partisë Demokratike apo edhe strukturat e tjera të degës së kësaj force politike në Durrës, për të mos lajmëruar mediat, do të ishte një vendim i arsyetuar drejt. Por në fakt ajo që ndodhi ishte krejt e kundërta. Ndoshta nga mungesa e koordinimit apo edhe nga zelli i madh për të treguar se kush më parë se si të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike në Durrës e presin kryeministrin Rama me protesta, dikush ka publikuar këtë lajm, duke e shoqëruar atë me pamje filmike dhe informacionin e nevojshëm rreth qëllimit të protestës. Pikërisht këtu ngrihet pikpyetja se pse organizatorët e protestës nuk i njoftuan mediat, apo pse dikë njoftuan dhe të tjerët jo, apo pse dikujt ia dhan lajmin dhe të tjerave jo. Çdo institucion publik, përfshirë këtu edhe partitë politike, pasi edhe ato institucione publike janë, kanë detyrimin të njoftojnë mediat për aktivitetet që zhvillojnë pasi publiku është i interesuar për punën që ato bëjnë. Në fakt, partitë politike janë edhe më të interesuara për këtë gjë. Por edhe sikur këto të fundit të fshihen pas ligjit dhe të mos i njoftojnë mediat dhe t'u ofrojnë vetë mediave informacionin për aktivitetet që zhvillojnë, trajtimi i diferencuar është i papranueshëm. Pavarësisht se protestuesit e Partisë Demokratike në Plepa folën me mullin të erës, kjo forcë politike, një nga shtyllat e zhvillimit të shoqërisë demokratike në këto vite tranzicioni, mediat duhet i trajtojnë në mënyrë të barabartë, aq më tepër mediat lokale për një aktivitet që organizohet në qytetin tonë.